Mirëmbrëma gjithëve, mirë se keni ardhur sonte në teatrin e Top Show-t. Mirëmbrëma juve që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit ton. Ka qenë një periudhë në fëmirin ton kur mezi e prisnim ditën e diel për të parë filmat shqiptar që jepeshin në drek në atë kohë. Dhe natyrisht shumë nga këto filma na mbetën në mendje jo vetëm për personazhet që kanë pasur, por edhe për batutat, të cilat pastaj ne i përdornim dhe në jetën tonë të përditshme. Sot, natyrisht që ka shumë të tepër alternativa, ka shumë të tepër ekrane televizionesh dhe nga ana tjetër gjithashtu ka edhe një akses më të madh për filmat e huaj, sa që mund thuar që shumë pak dhe shumë rrallë shikon filma shqiptar. Megjithatë, sa herë që na qëllon në ekranet tona të ndezim televizorin dhe të shikojmë, të kapim ndonjë film të asaj periudhe, prodhimi Kinostudios Shqipëria e Re, natyrisht që na kap nostalgjia, fillojmë dhe bëjmë gar kush kujton më sakt dhe më shpejt batutat e kështu me radhë. E pra, për të folur për këtë çështje, jemi sonte në Top Show, për të folur për atë se ç'janë këto personazhe të cilët, pavarësisht se janë produkt të një epoke tjetër, të një mentaliteti tjetër, vazhdojnë të jetojnë në ditët tona, vazhdojmë të përdorim batutat e tyre, vazhdojnë të na pëlqejnë ato personazhe, janë vetëm nostalgjitë tona të fëmijërisë sonë të kaluar, apo ka diçka më tepër se sa kaq. Për të folur për këtë, sonte të ftuarit e mi janë Bujar Kapexhiu, karikaturist, aktor, regjizor dhe në fakt është ai që donte ta ratisej tek dueli i eshtur. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhë Bujar. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhë. Elvira Diamanti, aktore, një nga rolet e saj më të spikatura është Marigoja tek filmi Përrallë nga e kaluara. Përrallë nga e kaluara, Marigoja që donte të martohej me Trimin dhe jo me një djalë 14 vjeçar. Mirëmbrëma Elvira, mirëseerdhë. Sabina Kodra është regjizore, por natyrisht është goxha e pasionuar pas filmit shqiptar. Mirëmbrëma Sabina, mirëseerdhë. Yllieta Liçkaj, skenarist, shkrimtar, i cili në fakt ka diçka tipike në letërsinë që shkruan. Është, le të themi, mund të themi që ke shpikur një kategori ato të personazhit të dobët, jo heroit, të deheroizuarit, si ta quajmë. Është pretendim i madh, ta kem shpikur unë, po me kënaqësi e pranoj. Okej, Yllieta Liçkaj. Sajmir Kodra, drejtues i Fix Fare, në fakt së bashku me kolegët e tij të Radio Mania ka pas një periudhë jinglash radioje që ishin absolutisht me batuta, me personazhe të filmave, pikërisht prodhim Kinostudio Shqipëria e Re që u bën prodhim Radio Mania. Pastaj mirëmbrëma Sajmir. Mirëmbrëma, përshëndetje. Kemi ftuar sonte edhe grupin The Zhbëlsh. Janë tre djemtë që shikoni këtu, Gentian Zeneli, Julian Deda, Ermal Mamaqi. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhë. Edhe këta në pjesët e tyre erë pasere në Portokalli natyrisht kanë marë shkas, le themi, apo kanë shfrytzuar një fabul nga filmat ndryshëm, Radio Stacioni për shembull, apo shumë këtë, edhe filmat tjerë dhe me plakun merem tek njëri me top. Po, me Sali Protopavën ka qenë tjetëri. Okej, do i kujtojmë të gjitha në vazhdim. Dhe në fund, Mark Marku, gazetar, pedagog i gazetarisë dhe kritik letrar. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhë, Mark. Normal. Ç'kem? Më thuaj, le të themi, batutat që të vinë më shpejt në mend nga filmat e... Nga filmat shqiptar? Po, nga shqiptar. Po, tashi që po kujtojun, është ajo që kemi luajtur dhe ne, me plakun merre. Ike plaku merre. Jo merre, merre. Plakun merre, pra. Ke filmi Njeriu me top. Kaq. Batuta. Po ka qenë ajo batuta mato, ma përke mato. Ti bën kështu, këtë batutë filmi shqiptar, po është italisht. Në fakt ti kishe rolin e Agushit, Agushit, Augustos Agushit. Po këtë që sapo bëra. Po një nga filmat që më pëlqen më shumë është Pra nga e kaluara. E Dhimit e Anagnosit. Do doje të ishe Trimi apo i 14 vjeçari? Jo, do doja të isha Marigoja. Trimi. Trimi. Sabina, ca batuta filma shpejt që mund vim. Si urdron zotria juaj? Si? Si urdron zotria juaj? Si urdron zotria juaj që është tek? Nuk e di. Se kam ndenë. Po është një batutë që unë e përdor shpesh, me sa duket. Jo, po. Si urdron zotria juaj? O Alban. Është tek Telam di Violin, duket. Telam di Violin, zotria juaj? Së besoj. Po shikon Bujari me qëse Bujari është...
Po që si urdhëron zotëria juaj do ta gjesh bëthuesin gjithë filmin. Jo, po zotëri ke telepriodolizm besoj se ka, se shkoa e asaj ku ka pas zotëria atëherë, kupton? Jo, flasim për filma që janë bërë, domethënë që janë xhiruar para 44-s. Telepriodolin nuk është. Jo, jo. Filma me subjekte para 44-s. Kam pasur natyrisht zotëria juaj. Po, po më brava jo, ka gjen shok. Ka gjen shok stai, sigurisht. Në këtë rast, domethënë kjo është ideja. Nuk e di Juli. Jo, për shkakun kanë ngel mend ajo batuta. Se di emrin e personazhit tash, te pra nga kaluara, po Tili është ai aktori, aktori nga Gjirokastra. Çka Vangjeli që s'del nga shtëpia më. Edhe është edhe i fin tjetër që Ermali harroi se kishte emocione tash, se edhe fjalën e parë pra ne kishte emocione, marrë te. Se kështu si papritur te flutur në kabinën time. Ti thot, "O Tom, o Tom, na thuaj në fjalë tur për punën." Po, kush punon? Këndon. Këndon thotë. Ose ose janë futur punën si derri. Fjalë urtë. Nga çik kështu, batuta kështu. Ose Skënder, nuk je budalla, e ke parë si ai. Te filmi Dueli i Eshtë, bravo Pepin, e kështi ta batuta që kanë gjithë. Me që jemi të kjo, ta, kemi përgatitur një insert që Bujari, e ke filmin besoj në shpi? E ke? Po e kam. Ha? E ke në kaset. Kështu që sajrë do të kujtosh si ke qënë dikur e shikon atë film. Ta ndjekim sonde, kemi bërë një insert pikërisht montaj me Bujar Gapexhiun, Bepini. Sa vjetës ke qënë të Pepini? Kam qënë 22 vjetës, për më kujtohet kjo gjë që para disa kohësh, njeri më pyeti e më tha, Bujar, tha, tek filmi Dueli i Eshtur, ato flokët i ke parruge. Po i thashëm, sa që kam lekë që dhe shbërda i. Pra të duket edhe mua, kërë shikojtë ashtim, duket e quditshme. 22 vjetës e more me dëshirë rolin e Pepinit, ta dhanë si që historia. Ajo ka një histori të veçantë. Në atë kohë bëherë... Ke qënë student akoma? Isha student, isha në vitin e 4 student, edhe në atë kohë ishte festivali 4 të këngës dhe radio televizion. Unë në atë kohë pata fatin të jem konferencieri festivalit 4, dhe Dimitar Anagnosti me sa duket e pa dhe pa tipin, formën, dhe tha që i shkon roli. Ky dhe mund të arratiset, tha. Po, mund të arratiset. Dhe në atë kohë bëshin kinoprova, dhe më kujtohet, unë nuk isha dëshirë që të merresha me filmin, se më tepër më pëlqente teatri. Dhe, po, ka qenë shkaktar, ka qenë Sajmir Kumbaro, i cili më tha që hajde të shkojmë, tha, se unë dua të bëj kinoprov për filmin e Skënderit, për rolin e Skënderit, kurse ti më ndihmon mua që të bëjmë rolin së bashku. Kështu që, si i thonë, shoqërisht shkova dhe bëra kinoprovën, mirë po, si duket i pëlqeu shumë regjizorit, dhe tha që këtë do të bësh pa tjetër ti. Do të desha s'desha në atë fillim, pranova. Por pastaj u bë një, ndodhi një incident, pasi gjirova planin e parë, dhe planin e parë kam gjiruar portret, dhe thonja vetëm këtë, po, po, por merin e me mend dhe ne shkuam për të parë materialin e gjiruar, dhe merin e me mend, unë për herë të parë shikonja vetën time, dhe një kokë e stërmadhe në atë ekran, që thoshte 9 herë, po. Po, aty u të merrova. Thashë, më falin, ju kam thënë që nuk jam për film dhe nuk do të vinë film. Edhe hika. Mirë po, gjërat kishin ndodhur dhe ishin bërë të gjitha planet, ishin saktuar, filmi kishe filluar, nuk mund të hiknja. Kështu që Dimitar Anagnosti më kujtohet që nga jo dit, nuk jepte më materiale për t'i parë aktori. Sepse kishte... Po, se kryonin gjendë ndryshme. Kështu që edhe sot e kësaj dite, aktorët gjatë gjirimeve, periudës gjirime, nuk i shikojnë materialet. Ndërkohë që filloi filmi, normalisht ti e di fatin e personazhit, ishe i njohur me skenarin, me gjithë linjën, historinë se si do shkonte fati i Bepinit dhe i shokëve të tij, po themi. E mendoje në fakt se si do të ishte fati i personazhit në publik pasi të ta merrte mendja batutat që përdoren pastaj edhe. Shiko, në të vërtetë është një gjë. Po të shikosh në përgjithësi filmat, rolet negative që thonin edhe ca batuta që quheshin të thekura, kështu që t'ingëllonin një qikësi ndryshën atë ko, pëlqeheshin shumë. Edhe kështu që, kurse rolet pozitive në përgjithësi që thonin të njëtat batute, si në çdo film, që më tepër se batuta jetësore, thonin vetëm parrulla, si i thonë, kështu që unë isha i sigurt që
do të thonë ky personazh do të pëlqejë. Jo, në fakt batuta përdoreshi shumë bravo Pepin, di do ta vrasësh, e përdornim, për përdonim tallesh me ndonjë gjë. Edhe fillon edhe fryej kot, për shembull, thoshin bravo Pepin, ti do ta vrasësh. Vrasësh. Ose ku diun, i zgjedhin komisarët, po, që nga i pashëm Kodoshi, i zgjedhin komisarët. Dashnore kolektive. Dashnore kolektive. Ose kur thot ai dhe përdorej shumë në atë kohë, ndoshta edhe sot kur kujtojmë disa thonë që kur ngrej në idoli, thonë, përshëndetit donë dhe të bukurave si njërinë. Sinjorinë. Edhe në të vërtetë edhe sot mund ngresh idoli për të bukurave si njërinë. Apo është normale. Ishte parë normale. Bile sot shumë, sot është natyrshme, kërsa atëhere të ngëllon të në qikë e jashtë zakonshme, të ngëllon të kështu që, edhe ne, bile mua më thonë që, edhe pastaj që na dërguan që e pësuam nga personajit, thonë t'i përnej e pësove në atë kohë se thanë me që e ke luajtur bukur dhe ky duhet jeti poshtër, me siguri. Në fakt, personazh pozitiv. Atëre gjithë se si, analiza që i bëjë rolit, gjitha këto historit, kishim brënda dhe pjesën ideologike. Ti e doje këtë Pepinin si personazh, në në gjerë e vetën? Sigurisht me përqenë të shumë, sepse ndjeje, do thënë, një i ri, do thënë që lëviste një qikë, do thënë, në atë realitet, do thënë që nuk para e pëlqente. A një tepër që deshte të ikte, që kishtë edhe një pasuri. Të gjitha këto ishin një shik të këndshme. I ka vajtë mëna gjatë filmit që ta mërshet vërtet për shkarejgjën e tikshit. Jo, në të kohë, do të në kur ishi me... Kjo ishte ania Silur Kapse. Bile kjo ka një histori shumë të bugur që kur shkuan në Ministrinë e Mbrojtjes për të thënë generalit që do të marrim këtë anije për të bërë filmin. Atër i tha, generali i tha, po mirë, sa vazhdonë në filmi? Këto i tha, në filmi do t'jeti gjatë një dy orë. E po mirë, tha, unë po ja u japë 4 orë, tha, majën i tha. 4 orë. Me ndonë të generali i shkret në atë kohë që filmi bëhet, do thonë, bëhet shpetë. Jo, po prisja të thoshtë i generali që për dy orë ju mund t'ikni në Itali, kështu që s'keni garanci. Dhe në të vërtet, deti, kur thonin që deti i vdekur, deti i qetë është me i rezikshëm për të zënë, dhe në përgjithësi, përveç e Ricard Ljarjes, do dhënë që s'pyste fare nga deti, kur kemi bërë gjiron e parë, si për ta parë këte anije, për të kolauduar, dhe nazurit i gjithve, dhe vetëm dëgjojmë një zë që bërtiste, se thoshte që ajde e kthejemi, ajde e kthejemi, dhe ne vazhdonim gjiron, dhe u dëgju një zë ka qenë grimjor, ishte që ashtu i drobitur si që ishte nga e zëna bërtiti, o spirokote ku je që ti vrasësh, që ti kthesh. Dhe dhe ishte, gjirimet në deti ishin jasikon ishte vështira. Po, duat që vetëm një gjë që në kinematografin shqiptarë duhet i eshtur është nga filmat më të bukur, është nga perlat. Jo, në fakt, është dramaturgjikisht mënyra e... Vendosja, tre personajë, regjia, do më dhëmë. Është i vetëmi film në Mosgaboj që është me 4 personajë, gjithëse. Nga filmat shqiptarë, provinë nëse periude. Jo, e dhe ullë e shkronjave, që ka pak personajë. E, po ju dhe dalin, ka figurant atje, ndërsa kjo është 4 dhe të mbanë 2 orë, ka suspansën brënda, është tensioni filmi. Dhe ka vjera tjerë zakon shkronjave. Kurse në kinema është vërtet kjo, dhe është vërtet film shumë i bukur. Me vlera... Pozitejt kam të gjua që ka qenë shumë i vështirë për shkak vetë anijes, për të pasur planet mjaftushme për të gjiru këtë film. Ka qenë shumë i vështirë për të vendosë kamerat dhe për të pasë... Se s'kishe dekor, po t'ishe në anija. Një moment me që përmënde këtë gjë, gabina ishte jashtë zakonisht e vogël. Ishte jashtë zakonisht e vogël. Pra në gabin dojt isha unë në Rekluca njës pas, Reshat Arbana dhe Ricard Ljarja. Po duhet ishte grimjori. Po duhet ishte Qaku. Po duhet ishte regjizori. E kuton, operatori, pa tjetë ndime se operatori ishin, do të ishim të grumbulluar të gjithë në një gjendë të tilë sa me zi që ndronim. Edhe që mos lëvizim, i thamë Reshatit, gati Reshat ashti, hyrë. Do më thënë, aji u fut me nga dalë, si doli, nga dalë edhe hyri, doli për para kameras. Në momentin, do më thënë, me shumë vëshirësi, në momentin që thaj, gati, motor, ka motor, qak, në momentin që ra qaku, atit, Reshatit, i erdi për djelë, po që ditrisht, për të dalë, doli me i herë, higu me i herë. Ishte jashtë zakonisht të vështirë. Jashtë zakonisht të vështirë. Mirë, të ndjekim dhe një, kemi bërë një insert tjetër në këtë pjesë me Elvira Diamanti, naturisht Marigoja. Është prap një film i anagnostit. Në betet, le themi që kjo pjesë e pare e emisionit është edhe një loj
po e quajmë një lloj përshëndetje për regjisorin i cili pas kaq kohësh është kthyer përsëri me një film të ri. E ndjekim materialin e përgatitur nga për Marigon nga Prall nga e kaluara. Mirë, kujtime të bukura vijnë. Filmat e tu i ke parë Elvira, i shikon? Jo, nuk e shikoj dot. Por Prall nga e kaluara e kam shijuar shumë kur ja kam përkthyer një mikes time franceze. Me thënë, nuk e kam shijuar në momentin e xhirimit apo në momentin e premierës, se sa e shijoj, edhe tani më shijoj për shkakun. Edhe tani që janë kujtime të bukura, ishte një ekip shumë i mirë dhe padyshim nuhatja e jashtëzakonshme e Dimitra Lagnostit. Mendoni për një moment sikur të mos ishte ky djalë i vogël, me këtë fizik, me këtë inocencë në portret, shumë nga filmi nuk do kishin kuptim. Në fakt për këtë personazh, për këtë djalin e vogël, ky është një aktor që është gjetur në Vlorë, domethënë, ka qenë në shkollë 8 vjeçare në Vlorë atëherë dhe Çim Daja që ishte asistenti i Anagnostit tregon me shumë pasion se si e kishte zbuluar në klasë, pastaj kishte marrë në telefon Anagnostin, i kishte thënë e gjeta personazhin që duhet, vetëm se është pak i ftohur në mushkëri. Pak i ftohur në mushkëri ishte kodi për treguar që ai kishte cenë në biografi, domethënë, dhe Anagnosti që i thotë sille në Tiranë sepse do i bëjmë këtu një radioskopi të fortë, domethënë, do e marrim, do e fuzim në. Domethënë, ka qenë pa diskutim edhe në fakt ka qenë 12 vjeç ai djalë, nga qenë më i vogël se 14 vjeç dhëndri i Çajupit. Normal, domethënë që të kishte këtë kuptim filmit, që të krijonte këtë komedi dhe këtë atmosferë, normal nuk duhet ishte më i madh se aq. Kështu mendoj unë. Megjithatë, është xhiruar në atë kohë, sepse nëse do ta vinim tani, me thënë me këto njoje që kanë vogëlushët sot, prap do kishte një nuk do kishte këtë lloj sens komedie. Në 14 vjeçar që shikon atë personazhin atje, po ky budalli që ky. Çfarë bëu ky gjega trombo? Ky s'dika fare. Por kishte edhe një inocencë ai edhe të lindur aktoriale që... Ka kodin të shqipë. Që i bëri shumë mirë gjithë filmit. Dhe për... Se nga njerë është... Dhe në është dhe kjo vështirësia e të luajturit me një më të vogël, me... Dhe në jo aktor profesionist. Figura artistike në film është thjesht dhe vetëm në dorë të regjizorit, të ekipit, të kameras, të vëndeve ku gjiron. Ndryshe nga teatri ku ti ke një pjesë dramatike për para, apo komedi, nuk ka rëndësi, dhe je kretë dhe vetëm me partnerët e tu, por në një skemë, do me thënë që... Në fund. Kurse në film, figura artistike është kretësisht në dorë të regjizorit edhe të ekipit. Në këtë rast, të gjithë ne besoj se patëm fatë me këtë film. Bile, mendoj që e kemi vlerësuar që në atë ka. Shumë nga ne, do me thënë Bert Nrenika, Iria Rondo, e kishin një skenar nga më të bukur që kishin lexuar deri në atë kohë. Kështu që e kemi ndier që po bënim një film të mirë, por nuk e kemi shijuar kaq sa e shijojmë tani. Ermal, e pyete Julin çfarë sa herë ka pagët filmin, ndërkohë që po jepnim se. Jo, tha se ishte i batutë. Edhe qesh prapë më i thë. Po. Jo, ne po e qesh me atë momentin e lugës, se i bish shumë bukur. Po, thash se ke panë 100 herë. Ne kemi qeshur në xhirim aty. Është film më dhe shumë batuta që mban mend edhe për mua është një nga perlat, por mos më thon diamanti i kinematografisë shqiptare. Pa diskutim on. Unë kam mendimin që është i papërsëritur. Është vërtet i papërsëritur. Është i çum deri në fund shumë bukur sepse unë me sa di libri mbaron te momenti kur këto martohen, kur këto shkojnë te shtrati. Po domethënë libri natyrisht është variacion mbi, po është i çum shumë organik domethënë deri domethënë përfundon gjëra shumë bukur. Jo, është krejtësisht e Dimitra Anagnostit. Domethënë regjizori e fillon aty ku e ka mbaruar Çajupi. Krejtësisht aty. Po unë do të thosha për këtë çështjen e batutës. Në një lloj kuptimi Anagnosti ka bërë këtë që ne e kemi pasur ndërmend kur donim ngrinim këtë emisionin sot. Domthonë e ka marrë personazhin momentin që mbyllet në vepër dhe e ka zhvilluar, ka fantazuar mbi atë. Gjë që do ja kërkoj pas pak dhe juve, domthonë fantazoni si mund zhvillohet personazhi juaj Marigoja për shembull, si mund zhvillohet në vazhdim në kohët e sotme për shembull, sikur martohej sot nga e para Marigoja me një 14 vjeçar. Megjithatë të mbetemi tek ajo që po thoshe. Tek batuta, do të thënë, fakti që batutat përsëriten shumë është thjesht dhe vetëm fakti i një gjëje që ti e shikon dy apo tre herë. Juve ju ka ndodhur vetë me spektaklet që jepen. Do të thënë sa shumë dhe sa shpejt i përsërisin njerëzit në rrugë. Nuk ka të bëjë shumë vërtetësia e të thënit, a mund të thuhen edhe me ta traditet, mund të jetë dhe personazh pozitiv. E rëndësishme është që ajo është parë shumë. Unë kështu e kam parë
këtë idenë që batutat përsëritën shumë batutat e filmave shqiptare. Se si ndiqen akoma sot, edhe nga një brez më i ri, që nuk ka të bëjë shumë me atë kohë, kjo pasaj është për të diskutuar... Ka një efekt jashtëzakonshëm. Rasti më i fundit është marrë nga filmi Dy Ermat. Ne kishim një shfaqje në Akademinë e Arteve, Hamleti vazhdoni tekstin me regjit Genti Bejkos. Dhe këto personazhe nuk kishin arkivol për të varrosur Ofelin dhe kishin marrë një kuti shahu. Dhe unë si Hamlet hynë skenë dhe e marrë këtë kuti shahu dhe them Ofeli, të të puth pak në C4. Ju s'mund të imaginoni se çfarë efekti kishte kjo batut në të gjitha qytetet shqiptare. Pra tek njerëzit ishte shumë e fort kujtesa që ka lënë kjo batut në film dhe e vendosur në një vend tjetër. Në një rrethan komplet, ajo vazhdon dhe të kishte po atë efekt fuqishëm që ka pasur tek filmi. Se këtë batut nuk e ka thënë Zoti Bujara, ka thënë dikush tjetër. S'ka rëndësi, nuk e them ka skenaristi ishte talentuar. Jo, jo, në këtë rast për regjisorin, për aktorin kryesor, për skenaristin, po të flasësh prapë për veten flet, kështu që Alban kam përshtypjen se batutat që mban mend janë përgjithësi batuta që janë më konkrete. Se shiko, filmi jepet 1 orë gjys gjithmonë. Domethënë, ato reprizat e filmit jepen gjithmonë, është komplet filmi. Po, batutat që i morën më pak mend janë batutat se partia, se Enveri, se Aisi, dhe më këtonë s'marën me në fare. Ma mend të batutat dashnore kolektive, sepse ajo është një batut krejt konkrete. Am the e donë të i gjithë e kujpashit dashnore kolektive, pra qa do më tepër. Dhe më thonë, ideja është se janë konkrete, janë me vesht në gjumë shumë mirë. Ka qënë të filmi Komisari Dritës, ka qënë një moment ku vjen një nga një fshatar nuk më kujtohet mirë, por thoshte, heq po kërcet pushka në këshilë. Mënyra si e thoshte aji, si e ka thënë aji, në gjithë shkollën tonë, nga më qënë tek gjimnazi Sami Frashëri, në gjithë shkollën tonë, sa erë që do ishte një situatë pak e tensionuar, para një provimi apo, do me thënë që... Përdore i batuta. Aji e kështë thënë në mënyrë shumë teatrale në fakt. Me gjitha thënë, ne në kështë ngelur dhe deri vonë, në një moment kështu, para krize e thoshe. Për si puna asa që janë ca batuta që musë në duken batuta që janë për të umajt men. Edhe një prej këtyre, të mund duket e qudishme, po një prej këtyre është kush është shpëtimi këtu. Dojnë, masi ju bëhaj numër, kush është shpëtimi këtu, një gjështë dhe pa frikë gjithani, kush koshë. Dhe gjajim që e ka emri shpëtimi shumë i mërzitur, se ja përmëndi gjithë kush është batuat. Jo, e di kush është qudia, di që nuk e fare përvejnë. A e di kush është qudia? Qudia është që pëse duhet që eshe njështë kur thot kush është shpëtimi? Ajo është e bugra që ta kuptosh njetën që ke për para. Jo, se këtu i bëm bagashje gjëra. Po gjenë në koherencë, po ngjiten si ke filmi, më thënë, e ndava më ndopi, ta pif të drejgjë në barkë. A ty një gjithë, i kuptuat e ngjiri gjithë më kushef një njëri tap, ta pif të drejgjë në barkë. Ose, po bërë, ta pif drejgjë në barkë, është një gjithë. Kurse kush është shpëtimi, është tjesh kush është shpëtimi. Kush është shpëtimi, kur do një njërë thamë faktuar, ndaj. Sot e këse ditë edhe mi thënë, unë shofë një qokë, pak në miqë i mere me të batutat. Ose mirë, po kishte kuptim pra se Fiku, s'kishte banane atere. Po, e gjeta vangjel, edhe ajo përdojë shumë. Êshtë një moment gjarje, që vjetë një moment që është një gjarje, apo jo, dhe më dhëmë bazë gjithë krizës, është atë danë, është atë danë. Po pra situatë e që pastaj... Cila, si unë gjarje, në gjeta vangjel, u zbërthyje me atë, dhe më dhërë simboli i gjithë skenës. Ne kemi pas një batut që unë bajtë shumë mund që ishte u boneti. U bonet, po. Bravo. Atëherë, ka pas një moment, mas një javë, të gjithë gazetat, gjitha mediat, në faqet parë kishin një fshatar, që kishin një pankartë të madhe, ku ishte shkruar, Berisha u bonit. Ka qenë e dirama që... Dhe ishte kështu, dëmonë, ishte, dëmonë, të marrë të merë një batutë, dhe të futet, dhe të marrë i drejtim kompletit. Ja, është e qudishme si e merë publiku. Nuk është si gjithmoni i vedishëm për batutën, se qa reakcionin do këtë arë. Me gjithatë, kur është vendosë si ministë për të bo batutë farë. Ne jemi qudë gjithë kur kanë qeshë njerëzit. Këtë tha kush është shpëtimi, gjithë qeshën, ne këshu. Po thashu se ti gjërat i bëm pa dashje, për rëndaja. Kjo është historia. Jo, e faktë bëri i ulli. Por batutat e filmave, ne të paktën që i përdorim, në humorin që bëjmë, pa diskutim kanë të gjitha efekt. Kanë efekt. Kësa e përket batutave të 14 vjeç dëndër, më mendoj dhe një gjithë tjetër, që duke qënë se ky si film fletë shumë qartë për traditën e familjes shqiptare, dhe një gjithë në formën komike, groteske të saj, për traditën, për zakonet, e tjera, e tjera, da i them që batutat, dhe më është si puna e verës, ky film sa më shumë vjetrohet, aq më i bukur bëhet, sepse na përfaqëson në mënyrë shumë të denjësishme për mënyrën se si ndërtojmë raporte. Da i them që batutat ngjisin. Mark, se deri tani ke dëgjuar... Problemi me këtë film kam përshtypjen që nuk ka të bëjë vetëm me batutën, sepse një pjesë e mirë është e vërtetë, një pjesë e mirë e filmave, mbanë mend vetëm për batutat, po për faktin që nuk mbanë mend si filma.
Ndërkohë që 14 vjeç dhëndër nuk mbahet mend vetëm për batutën, mbahet mend i gjithë si film, sepse vetë fabula është e tillë që fiksohet. Dhe kam përshtypjen për një arsye shumë të thjeshtë, nuk është skenari nuk ka lidhje me ideologjinë, pra nuk synon si pjesa më e madhe e filmave që të indoktrinojë shikuesin. Dhe është një fabul, një humor, po themi i natyrshëm, humor pa jo me tendencë, jo i kërkuar, jo i kërkuar, dhe kjo është merita regjisorëve që nuk ka, për të bërë humorin ka shkuar tek një autor i cili ka krijuar në një kohë kur nuk kishte nevojë, nuk e kërkonte askush që të bënte humor, por humori ka pas shumë natyrshëm dhe ka një moment aty me Priftin, e ka doktrinuar e çik me Priftin e Rrëzës. Ka pas në duket atë Xhemili për ju ka bërë një aksident apo jo? Digje Xhemili ka bërë një aksident. Kam përshtypjen që ky film qëndron për këtë fakt, që është një humor burimor, nuk është humor me tendencë, nuk i pa politizuar, pa ideologizuar. Dhe ndoshta unë pak nga ky film shikoj se si mund të ishte kinematografia shqiptare nëse nuk do të dëmtohesh nga mesazhi që imponohesh, mesazhi politik dhe nga gjithë tendenca politike. Unë kam përshtypjen se varet nga regjisori, sepse është po njëjti regjisor Dimitar Anagnosi të Lkuqet Mimure që e ka ideologjinë mbrenë, që përdor mësuesin, nënën partie etj etj. Po është film që mbahet mend dhe është një nga filmat më të mirë shqiptar. Pra, ka të bëjë shumë regjisor. Mos ka bëjë është film që ka çmim në festivalin që varet se si i gëshëton nga marrë çka do të bëjë dhëndër. Po. Edhe si vepër, pa e kam parë edhe si film, don absolutisht vepra pa i heq fare vlerat. Autorit absolutisht vepra nuk e ka forcën që ka filmi. Filmi ka një jetë dhe ka një gjakë brenda. Jo se zakonisht ndodhe kundër tani libra. Ka një lëng, ka një. Po jo, është ka një forcë jashtëzakonshme. Kjo u pranua një herë që vepra e Çajupit në të vërtetë përveç se është marr, domethënë si thua, është fabula që një nuse martohet me një djalë 14 vjeçar, pastaj është gjithçka e përmbysur dhe është variacion. Edhe vetë thuhet që është variacion. Mirë, variacion, pa kontekstet, ka tekstet, dialogje, ka identik si ka Çajupi, për shembull, ik më hajdute, ik më bish. Momenti sherri tana me është ide, nuk e di gjithën. Pyllet i ke të pëlqenin filmat shqiptar, i ndiqje? Po. Po, po. Jo, i pëlqen, mendoj që ka një trashëgimi të pavarësisht indoktrinimit që u theksua këtu, kinemaja shqiptare ka pasur një influencë, pra ajo diktaturë ose censura në një farë mënyrë shërbeu pati një efekt pozitiv që e kanalizoi në realizëm pur ose thua të pastër dhe kjo dashje pa dashje do e mosolli vlera. Gjë që në kinematografinë botërore mbizotëronte aksioni ose thrilleri ose drama, kinemaja shqiptare me gjithë kufizimet e saj pati këtë që ishte shumë afër realizmit. Me i farë ndikimin nga neorealizmi italian, të cilë regjizorët shqiptare patën goxha. Përmendimin tim ka referenca që i mbeten, jo si referenca nostalgjie, por referenca të vlerave të mirë fillët kinemas. Po të shikosh sot të gjithë filmat që janë xhiruar, mund mos i quash film artistik, ato janë kronika. Dëshmi. Është dëshmi, domethënë janë xhiruar kaq bukur, vetëm un kujtoj me kaq pasion, me kaq dashuri, me kaq domethënë thëndrë. Ne atkoh nuk i kemi parë filmat, nuk ma mundja që kemi qenë kaq të vëmendshëm sa jemi sot. Po ta shikosh një film shqiptar. Po sepse mua shumë duket. Sepse sot e shef si vera historike shqiptar. Ose shumë ose me indiferencë. Jo, kjo është e vërtetë. Tani ne e shikojmë me shumë nëna ndodh kjo gjë. Unë them pse i ndodh më të rinjve, pse i shikojnë me kaq dashuri më të rinj. Se kanë për pika referencë ndoshta, por është tash shumë e rëndësishme. Kjo është i pyetja që do të vazhdojmë pas pak. Pse të rinjtë e sotshëm, po themi ata që kanë lindur në 90-ën apo që kur është përmbysur ai sistem kanë qenë po themi 5 vjeç, 6 vjeç, maksimumi që gjithsesi nuk mbajnë shumë mend gjëra nga ajo kohë, prapë ndjekin dhe ndjekin me kryshëri këto filma. Pas pak flasim, publicitet. Heaven green.
Mirë, jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit, po flasim për personazhet e filmave Prodhim Kinostudio Shqipëriere. Sabina e kujton muzikën e kujt filmi? Normalisht edhe ilustrimi ishte nga filma shqiptare. E kujton? Dimri i madh, çfarë s'ka bëj? Dimri i fundit, si i madh që ka dares. Dimri i fundit. Është me regjitë Esat Telitit apo Misliu? Jo, është regji Kristaq Mitro Ibrahimuça. Ibrahimuça dhe eksakt. Kristaq Mitro. Për rime çupati dy ide një si di tha ajo. Po ha me lën nga e llafin. U them të dalim fshatshe për drutha. Gjermani s'do na kontrollojë kemi veshur. Ja. Sa batuta filma është ditë, po ti shkruash gjithë. Shumë. Në fakt nuk është se i kam parë Alban, do të thënë kështu në mënyrë i fiksuar, po ndoshta duke qenë pak autodidakt, kuptohet. Mjafton të shikoj një herë dhe i mbaj mend. I fikson pastaj. Absolutisht. Më thënë fakti që kam net 5 vjetë në Top Albania Radio, ke Radio Mania, vetëm bazuar ke batutet e filme, kuptohet dhe kujtës e tjera, me fantazi, me prodhime, me gjëra pa fund. Më thënë duke marrë shkas nga filmat shqiptarë, kam bërë gati rrëth 250 shu. Këto gjingla i thonim në atë, po prodhime dhe janë tre kaseta në trek, këtë gja shumë. Rrite punat, më thënë dhurat nga Lori Cafe ishe një lavatriqe. Rrite o thëjë një batute, nuk e gjithë do të njëri, nuk e fitote do të njëri, dhe më kuptohet. Nuk e se thëja për shumë batutën, në që kemi, edhe gjithë titullën e filmit, po. Qeja gjithë e këshu. Ta kujtojmë që këtë pjesën e jinglave, kemi zjedhur ca, për sotë regjia mund në ndimoj. Dhe ndërko, besoj që edhe mund të bëjmë dhe kujtës këtu për shumë, për të thënë se... Kama shumë që këto që të kërëzit dhe janë shumë bledzushme. A, janë bledzushme. Ta të gjojmë, ta fillojmë, ta të gjojmë njërë njërë. Lilo, o Lilo. Pakuja, pakuj, me janë qarbuz. A Lilo, janë dhe pak, ma o Lilo. Me janë qarbuz. Të ka hyrë thellë, plumbi hasmi, Lilo. Tek e fashizmit, dhe e popull. Parezani e ti? Ja, nuk ma shikon një dhe në bërë. E gjotë të batbani anë ti? Ja, nuk e të gjallë. Mas më ra, jemi partizani. A e fdek e fashizmit? Ja, nuk e popull. Pakuja, pakuj. Ja dhe pak, mba o Lilo. Aj, tjetër i këtu. Fjerë dhe rëmë. Parzani e ti? Partizani jam e. E të gjoj një këngë për ty të këto barbani e ti? E dhe të gjoj, si nuk e të gjoj. Do në vëqë një këngë për Lilo. Fjerë dhe rëmë. Gjoj një këngë me emergjens. Një këngë nga Lara Pauzinit dhe ka ngrën thell Lilo a plumbin. Fjerë dhe rëmë. Aj, të dekje fashizmit. Rrë, papu. E gjoj, la, pas ma vure Lara Pauzin ta pokën me gurë, gjënë. Lilo, mba o Lilo, kur të gjosh Lara Pauzinin të këto palbania nuk do të deqë. Jo, ja, nuk do të vdes. Këto më kujtohet, kur i të gjohë një në radio, në të vërtet janë të mërgullushme se ato që i kanë ndërtuar, sa i mire me shok, ka, do të thëmë, po themin e këto vlera, këto vlera, po, Sajmir and Co. Sajmir me një shok. Problemi është ky që e para njërë është gjetja, do thonë, në këtë film, ose për këtë reklam, ose për këtë, ka gjetur momentin e duart filmit një. E dyta është, vlerë është interpretimi aktorial, që e ka dhe, dhe pasaj dhe ndërtimi i skenarit, do dhe i transformimit, pra ka disa merita, dhe pra nëj këto janë jashtëzakonisht bukura. Do dhe, sa i mirë për të vërtet, ke përgjera shumë bukura. Jo, në fakt, qëpar e mbyllëm me pytjen, si ka mundësi që të rinë dhe soqëm i shikojnë filmat, po themi prodhimi Kinostudios Shqipëriere, po e themi këtë, sepse vërtet kanë qenë prodhimi Kinostudios Shqipëriere, po nga ana tjetër edhe kuptojmë për kohën për cilën po flasim dhe kur janë prodhuar këto filma. Po ndoshta dhe kjo është një përgjigje, le themi risjellja në një formë tjetër në përmjet Top Albania Radios, që normalisht dëgjohet shumë nga të rinjë dhe... Në atë kohë, do më thënë, pa munges modestie, filmat shqiptarë, më thënë, po thënë që kishin humbur fare. Sigur që edhe muzika populore këtë e vërteta shqiptare kështë e humbur. Edhe me Radio Manin, këtë Palibania Radio, fillu me këto batutët e filmeve, bambu, nuk duhet ja themere me në aktorit, për vërtet i përlotëm ka thënë, falimderi sepse në rinjallë. E u hapën shumë videoteka me filme shqiptare, hynë gëgjanë në modë.
domethënë edhe vërtet ishte kjo sepse përveç se i rikujtonim si filma e shikonim edhe një këndvështrim tjetër domethënë. Si mund të reagojmë shumë Lilo Labja që dëshiroqe se do ngjodi këngë për ty. I bënim reklam dhe emisionit po. Ke një këngë për ty në atë kohë se kishte filluar si emision, një këngë për ty në Top Albania. Ose për shumë Vlashin, kam një moment tjetër që e kaluam si film, e sollëm pyetje lirisë etj etj, po tash Vlashi çfarë do bën në këtë kohë? Në atë kohë ishte koha Moldave që çonin në Itali etj. Së mëshëm të kapte kuajt Vlashi, po kapte 3-4 Moldave. Dhe duke i rafi, thotë e ma mos i bërë për vdekje, thotë se i do një dy lëqoja lamit. E kemi edhe këtë nga pylli i lirisë, nuk e di nëse regjia e ka gati dhe mund ta... Më jep një shenjë. Vlash, o Vlash, e mos i bëjt gjitha për vdekje, flamosura. Qoj në një zotit lam, mos kemi pik benzoli për gomone në të keqë. Ajde me jesni uje, e me levizni. Jesni moj, a me jesni! Jo, janë shumë shtrejt, i banë me hile, zoti lam. Ibrahim Bey, ti e di që guarda italiane është në përkëm? Po, do të regulojmë? Ja, se kur e soli zoti. I'm happy! Jesni moj, mirë dita, zoti lam. Hë, Vlash, erdhe, qëfar do? Pak benzol për gomone, e diti? Benzol? Po, nuk kam puset e balë që të mërbirë. Mirë, zotëria ka për dërguar matan një pes nga to. Ha, si thua? Qoj mirë! Ska të qoj! Qi lutesh ati, gjej ndo një tjetër. Zot Ibrahim, vjetë Vlashi më ka kaluar 10 top Moldave, që si kishin kaluar 5 kafisët më të mirë. Pse edhe ti urat? E po, ashtu sa për ta njomur. Ok, kjo ishte pylli i lirisë në variantin Top Albania Radio. Duhet të kuptoj edhe një gjë tjetër, nuk është përveç këtyre gjërave që më thatë, po edhe të rinjt gjithmonë kanë një lloj interesi për të hedhur një vështrim në të kaluarën. Domethënë e vendet tyre, e prindërve të tyre, aq më tepër që bisedohet për shumë probleme. Kështu që ato kur e shohin dhe në film, domethënë atë që kanë dëgjuar, atë që kanë dëgjuar në biseda, ndoshta të përditshme, e shikojnë si një realitet të ndjerë, domethënë marrin pjesë edhe ata vetë. Kështu që i pëlqejnë dhe ka shumë nga ata të cilët në vërtet flasin me një dashuri mjaft të madhe për filmat, për aktorët të asaj kohe. Është shumë interesante që emigrantët, sa po vinë, gjë e parë që bëjnë, blejnë filmat. Emigrantët po, është e kuptushme. Emigrantët, sepse ajo këthejt një lloj legjende. E, për ata është e kuptushme. Mungon, ajo, nuk e kuptushme dhe... është për të gjithë, të më dhënë, një vetë për ata. Jo, po distanca, se është, distanca... Pa dhe sot të rritë shikojnë. Si me ndonë? Kanë kuriozitet. Qo se këtu nuk do ishin ringjallur filmat, do vinin emigrantët i blejnë kasetat? Flitë këtu me batutat e tyre. Gjithë të finë gjallje, sepse ajo pjesë duhet pasur parasysh një gjë. Po t'i kalem në kohë, bëmi retrospektiv, në vitet në post-78-ës. Kjo është vërtet. Po flashën pas 90-ës. Ashtu si qumbi dhe kënga popullore. Humbën, kjo është vërtet. Post-78-ës, shteti shqiptar ka investuar një pjesë shumë të madhe të buxhetit ti për propagandën që ishte kinemaja. Në këtë rast prodhoshim mesatarisht 14 filmat metrazhi të gjatë. Aq arritit smunduria. 14 filmat metrazhi të gjatë, plus multi, plus kronika, plus dokumentar, plus metrazhe të shkurtra etj. Në raport me popullsinë kjo gjë kishte një raport galopant, gati hollywoodian, që do thotë që shteti investonte për propagandën nëpërmjet kinemas, sepse nuk kishte filmat huaj, gjithë ajo pjesë e potencialit huaj që hynte ishte totalisht e kontrolluar etj. Pra, propaganda ishte shumë e rrënjosur. Dhe këtë nuk mund ta përjashtosh, pavarësisht se pos viteve 90 pati një moment refuzimi, çmitizimi etj. Që njerëzit nuk donin dinin më se çfarë ishte e kaluara. Pas kësaj, vitet 96, 97 etj., ajo u pas një relikë, u pas një legjendë. Ndaj vërtet, domethënë ka një ringjallje, por kjo vjen edhe si një proces normal, po domethënë që njihet edhe nga ana psikologjike që pas 10 viteve njerëzit i rikthehen etapave të tyre. Duan të rishohen, duan të reflektojnë mbi to. Qëse jam i ndarë mas 10 vjetësh. Kjo varet pasaj, kjo është shumë personale. Me gjitha të... Ja, ta të gjyrë pak marrë. Ka më shumë të po... Ne flasim për një gjallje. E parë njëherë nuk... Parësi se si i shohin të rinë, se sa i shohin të rinë, ne duhet të mendojmë se si i shohin të rinë sot filmat e të kaluarës.
Dhe në pjesën më të madhe leta themi hapur, i shikojmë për gallat. Kështu që mos të mendojmë ne që kinemaja e kinostudio Shqipëria Re, për shembull, filmat e kësaj kinostudio po konkurrojnë filmat e Hollywood të sot. Jo, jo. Apo jo, mos kemi iluzion. E para, e dyta. Mënyra se si këta i kanë kthyer për shembull, edhe ky grup është shumë simpatik i humorit, edhe sa i miri. Këta kanë luajtur në një farë mënyrë me atë, po themi, procedimin postmodern, që marrin historinë, e parodizojnë, marrin modelet, i parodizojnë, dhe i fusin, i dërgojnë tek publiku tashmë, jo si, po themi, si filma epik, si filma serioze etj., por i dërgojnë në një këndvështrim tjetër, dhe për këtë arsye, arrin dhe depërtojnë tek publiku, po jo si që kanë qenë më parë. Askush nuk e shikon Lilo Laben, për shembull, me lotë në sy, sot. Jo, absolutisht. Askush përveç veteranëve të luftës, po u them që askush nuk e shikon me lëndë sy. Askush nuk e shikon, nuk shikon personazhet e realizmit socialist që shkojnë që bin dashuri tek nëpër lëndina dhe nëpër lulishe. Kapin flutë. Po pse atëherë dikush e ka parë me lëndë sy? Absolutisht keni iluzion. Jo, ndryshon gallata. Është thjesht një lloj parodizimi i filmave të realizmit socialist, një rikthim i tyre në formë argëtimi, kaq. E diku konsistonte Hollywoodi, më fal, vetëm ta shpjegoj, në raport me prodhimtarinë, do të thotë raporti popullsi dhe prodhim. Ky raport ka qenë gati hollywoodian dhe po jo, më çfarë thotë Hollywoodi mbyt botën, ti kishe 14 filma që shfaqen me aparate në përgjë kooperativ busor. Jo, milion banor, raporta që kanë qenë unë. Është çështë rake me krahas. Investon shteti për kineman, jo, po është. Është çështë rake, nuk ka nostalgjik që i shikojnë me këtë sy. Po nuk është ringjallja e filmit të shi. Ka edhe një problem, për mua që është problem që ka të bëjë me këtë. Publiku ka nevojë për filmin shqiptar, nuk ka nevojë për filmat e kinostudios Shqipëria Re, por ka nevojë për filmin shqiptar, dhe duke mos pas filmin shqiptar të kohës, atëherë është një lloj si njeriu që s'ka bukën e sotshme të furrës, të sapo dal nga furra dhe han bukën e dieshme. Edhe me filmin ndodh e njëjta gjë, nuk ka film shqiptar, nuk ka prodhim, ka një mungesë, çdo kulturë ka nevojë për gjithë elementet e saj dhe për të gjitha prodhimet, dhe në këtë kuptim publiku shkon te filmi i vjetër sepse nuk e ka, po themi, emigrantët ta zënë. Po të vinin emigrantë, do kërkon një film modern, do kërkon një filmin me skenar të Ylljetit, nuk do kërkon një filma me partizan. Po të kishte 30 filma, po themi të kësaj kategorie. Unë dua të them se çfarë ngacmon këta njerëz, unë fillimisht nuk e kam marr kaq të vërtet këtë gjë kur më kanë thënë që na pëlqen filmi, e shikojmë filmin, kanë qenë shumë stacione, Nesër TV-ja etj., që jepnin filmat shqiptar para se të ishte Digitalbi apo Sat Plusi. Jam duke thënë që edhe mua vetë më zhdukur e pabesueshme mund të ketë një lloj gallate në këtë që shikojnë të rinj, por gjithsesi është ajo e qeshura e atij që e do, për atë që ti e do. Nuk është gallata për ta përbuzur ose për ta përbaltur. Por është e vërtet që fëmijët e 8 vjeçares dhe të shkollave të mesme i shikojnë filma shqiptare me dashuri. Unë e kam dëgjuar vetë dhe më ka çuditur kjo gjë. Dhe nuk e gjej dot, pse ndodh kjo gjë? Po kjo është fatkeqësi. Nëse ne edukojmë të rinj që shikojnë me dashuri filma, mos ka ndonjë emocion aty. Kjo është fatkeqësi kombëtare. Unë mbi dakord me ju. Mos e konsideroni si vlerë. Unë mbi dakord me ju vetëm në një pikë, duke qenë se tashmë flasim hapur filmin shqiptar. Nuk është aq produktiv dhe nuk është aq i fuqishëm sa çka qenë përpara viteve 90. Ndoshta njerëzit kanë nevojën për të pa kinematografi shqiptare dhe marrin atë që kanë. Por unë sigurisht më aq pak vite sa kam zanat në këtë punë, unë jam i aftë të rrit të dalloj një film të mirë dhe një film të keq ose një film që nuk bën edhe një film që ka vlera. Unë kur shoh filma shqiptar, përveç asaj që unë bëj në spektaklin Portokalli. Unë kur shoh filma shqiptar mund të bërthej me 3-4 filma para ekranit dhe nuk lëviz. Për mua është kënaqësi të rishikoj ato filma. 3-4. Po sepse janë të mrekullueshëm. Dakor, po vetë s'ka se film. Un po them që nuk ka rinjallë. Po përmend tani sa dush emra që janë filma shumë të mirë, përveç 2-3 gjëra. Komponentet e mrekullisë. Mund të jetë ajo pjesa historike, do të kthehesh edhe një herë mbrapa. Ndoshta pjesa gjeografike shikon edhe një herë Samitin, pandërtesa, pastaj palet, bukur etj. Un po bisedoja me zonjën dhe po i thoja: regjizori shqiptar filmave duke dashur thyej një klishe, klishen e heroit dhe klishen e personazheve të cilët janë të bukur heronj, ndërtuan një klishe tjetër. Ndërtuan personazhe pa gjak. Dhe po shikosh filmat në përgjithësi, çfarë janë ndërtuar pas 90, personazhet vërtet nuk janë heroi më përparshëm ose negativi më përparshëm.
por nuk kanë këto konture që kanë pas personazhet më parë. Veprat nuk kanë qenë. Mund përmendësh dy filma. Tash ti mos e merr personale sa. Pas viteve 90 vetëm batutë fal, gjen. E vetme batutë që bazmen është më batuta. Mbau Vietnam. E vetme batutë që nuk ka pëlqen. Ata është shkruar nacionalistë. Në cilësi të Rusisë. Kinematografia shqiptare, personazhet shqiptar pas viteve 90 janë personazhe të kopjuara nga personazhe që janë kinematografi botërore. Dhe unë t'jap shembuj sa të duash. Ti do thuash që kinemaja në raport me prezantimin, kinemaja shqiptare nuk ekziston. Dëgjoj pak, ekziston aktor që kanë bërë para 90-s, ato ndërmasë. Pa diskutim, unë them që ato aktor vazhdojnë punojnë. Personazhe, personazhe, o ti ke Sali Protopapën që është personazh, e kupton ti? Nuk është puna te cilësia e aktorit. Dakor, po jo, them ke pjesë. Ti kuptova, domethënë nuk është nëse aktori është më i mirë tani se çka apo më i keq tani se çka që më përpara. Mënyra se si më dëgjohet. Gendi ka të bëjë me skenarin, me konceptimin e personazhit dhe me regjizorin dhe me konceptimin që i bën regjizori personazhit. Dhe Gendi, ajo me çdon po bëjmë një përkthim të shpejtë asaj që tha Gendi. Gendi thotë që pavarësisht se para 90-s ka ideologji brenda, janë gjitha këto problemet që i ka pasur kinematografia shqiptare, personazhet kanë pas lëng. Ne identifikonim një personazh. Do të shikojmë dhe materiale të tjera që duket personazhi që është një personazh i vërtet, domethënë ka lëng brenda si personazh. Pas 90-s ka një lloj tharje, thot Gendi. Po sepse Gendi e generalizon, unë nuk do ta merja guximin ta generalizoja, por unë them që ka një pjesë vërtete në këtë që thot Gendi. Për shembull, në rast unë nuk e kam ndjekur shumë kinematografin pas 90-s, kinematografin shqiptare flas. Po nga ato që mund të veçoja, nga ato që mund të veçoja, mund të veçoja pa diskutim filmin e Xhuvanit dhe me skenar të Yllietit që i kemi këtu, Parullat, që është absolutisht një film shumë i mirë, domethënë. Unë nuk e di, më ndjej, por unë duhet ta them, domethënë përballë kamerat, Niko Kanxheri për mua ka i film është i adhurueshëm. Absolutisht. A mund të bëj një seri, më lutem? Domethënë nëse kinemaja shqiptare arriti të bënte 14 filma në vit, dhe raporti që neve mbajmë nga këta 14 filma, neve me gisha mund të themi 5 apo 6 prej tyre që i konsiderojmë shkëlqyer me tharm, me skenografi, me skenar, me regji, me aktri, me gjitha. Para 90-s. Neve kemi një përbintari. 5 filma në vit, do më dhënë nga 14, thua, e 5 filma të mirë, nga gjithë përbintaria. Në memorien tënde, po të mendojsh të ashti, dhe të gjesh, do më dhënë të kërkosh, të gërmosht, i 5 filma të nëzirësh, ja 6. Do më dhënë, nuk arin. Andaj, parametra profesional po flasim, do më dhënë, ne duke parë si kritik, apo kompetitiv, sigurisht që ka, dhe ka nga ta filma, që kanë konkuruar në përbot. E, mos bëni ironi. Jo, s'ka shumë. O, mos bëni ironi, sepse kinemaja shqiptare me zi prodhon dy filma në vit, edhe ata filma prezentojnë Shqipërinë në përbot, në përfestivalet, dhe ndosha juve nuk keni të ajurnuar me këtë pjesë. Por duhet jetë shumë i bindur që ajo është një pjesë shumë dinjitoze e Shqipërisë, që prezentohet në përbot, që fiton çmime në Kenzen kan, që shkon dhe fiton çmimin në Sekani. Sabina, me ta thonë troç, mua nuk më intereson çmimi. Dhe po nuk e njeh ti duhet të më intereson çmimi. Unë para ekranit, marr telekomandën e televizorit dhe du të shikoj një film. Si filma të Giuseppe Tornatores ku personazhet kanë jetë. Dhe këto personazhe unë në kinematografinë shqiptare nuk i shoh më. Kur i ke parë ndonjëherë? A mund ta di? Po i kam parë filma shqiptar. Unë ulem sot prodhime të Giuseppe Tornatores që janë të vendosura në vitet 30, 35, 40 në Itali dhe personazhet janë aq të bukur. Historia është aq e thjeshtë, një djalë që do të mësoj kineman me një plak që mëson. Pa komplikacione të mëdha. Pa vështirësi të mëdha. Unë nuk i shoh më. Unë ulem me telekomand, unë realisht janë shumë të pak filmat, nuk duhet përmend emra. Të gjithë regjisorët shqiptar që sot po punojnë kanë meritat e veta, pa diskutim, por realisht unë nuk kam parë një film shqiptar ku unë të ndjehemi ngopur, ku unë të ndjehem mirë me atë histori e cila procedon. Se ti të tregoj realitetin, ndaj. Ty s'pëlqen që një regjisor të tregoj realitetin. Filmat e pas 90-s, po them. Ty nuk të pëlqen, ty të pëlqen e kaluara jote, do të shofësh një legjendë, do të shofësh një prall, je domethënë te 1001 netër. Në realitetin nuk ka fot fare kjo. Jo, Sabina, ke lul kuqet me mur, ai nuk shikon një legjendë, ai shikon një film. Sigurisht. Edhe ka një emocion që ti e merr edhe sot këtë ditë. Për kundërshtuar. Ka emocion apo jo? Unë kur shikoj lulkuqe me mur, mund të rënqet të mishit. Kuqe mbi mure në kohë. Është film mrekullueshëm. Mirë, po do të thotë nuk hyn ke legjenda, ajo nuk hyn ke legjenda, është film. Dakor, absolutisht po. Është njerëzor, ka vlerat pa diskutueshme. Dhe pavarësisht nga teoritë që themi neve, është e vërtetë që pëlqehet. Dua ta dëgjoj pak dhe Yllietin për këtë pjesë që po flasim, meqense ka qenë aktiv në kineman e pas 90-s. Cila është pyetja? Ja, jo, jemi në këtë debat. Filmat para 90-s dhe filmat pas 90-s. Raportet, Gendi bën një akuzë shumë të rëndë që filmat e pas 90-s vuajnë të mërësisht me personaje të tharë, po themi. Shikoj, gjithmonë, në një ndryshim kohë ose regjimi ka një pendul i shkon nga ana e kundur të e asaj e traditës që është bërë më parë.
për mendimin tim, filmat e pas 90-s kanë një kanë mungesë të realizmit dhe kanë një përpjekje për të për të ecur me hapin e modernizimit të kohës që bota kishte bërë me vite dhe për të ndoshta po bëjmë kritik, po ka një klishe në filmat mbas 90-të, ashtu siç ka pasur një klishe gjatë komunizmit. Në ide. Pra klisheja, po kjo është rruga e natyrshme që kalon çdo, jo vetëm kinema, çdo lloj arti ose çdo lloj fushë jetës, po edhe në fushën e kinemas, mbas rënies së komunizmit pati një përpjekje për të bërë modern. Për të bërë modern dhe shumë hera në artificializme, në humbet originaliteti. Ka humbur originaliteti dhe u bën mod filmi depresiv, filmi pesimist. Por edhe jeta ishte e tillë. Por jo, shikom, ka pasur arsye për të qenë depresiv gjatë komunizmit, po jo, po atëherë nuk mund të mendoje që bëj një film depresiv, po se kishte këtë shans. Dua të them që kërkohet forma e modernizmit për të derisa bie në snobizëm. Për shkak kjo është e meta që mundi vjetër e kinemas, pa mohuar pasaj kërkimet, pjesa e kërkimit edhe eksperimentimit është thash pjesë natyrshme e ecjes përpara të një kinematografie. Po raporti si është? Më pyetja është raporti si është? Para dhe poshtë. S'mund të bësh një prerje kështu për shkak edhe mua u referua këtu. Mua m'pëlqeu një herë që një djalë i ri pëlqen Tornatorin, që unë kam sidhur. Ose m'pëlqeu që u preferua filmi Lulkuqet Bimur, i cili krahas, si thuash, indoktrinimit, ideologizimit, është një nga filma me mesazh anti-totalitarist, po e quajmë. Kundër totalitarizmit të djathtë, po e themi, kundër fashizmit. Po që vetë është një film, General Gramafoni. Për mua janë filma, thash, referencë. Kush vdes në këmbë? Janë filmat mrekullueshëm, mosojtoria. Gjëja më e thjeshtë, gjëja më e thjeshtë. Kur njëri ulet përpara, del përpara ekranit, e këto, dhe të shikoj një film. Ky i çfarë do lloj moshe qoftë, do thonë, del me ulet me këtë predispozitë. Do thonë, për të parë një histori, për të parë një ngjarje të bukur ose të trishtuar, dhe shikon, pra, kur e shikon këtë ngjarje, të trajtuar bukur nga skenaristi, kur aktorët luajnë shumë bukur, kur regjizori ka bërë një, do thonë, një punë interesante, dhe ka një tërësi që këtë e kënaq, pra, ja kemi arritur qëllimin. Dhe sot të rinjt ose të vegjlit, kur ulen për të parë një film shqiptar, kanë një kuriozitet. Do thonë, për të parë këtë ngjarje të skaluarës, për të parë këtë aktor, për të parë këtë njerëz që janë ndoshta gjyshrit, baballarët e tyre. E kupton? Është ajo kohë e kaluar që kanë jetuar prindrit. Dhe shikon këtë ngjarje. Në qoftë se kjo i pëlqen si ngjarje, do thonë si film, ose në atë që quhet në atë kuadrat, si magji. Pra, kinemaja është magji. Dhe në qoftë se kjo këtë fëmijë të vogël e magjeps, ne ja kemi arritur qëllimin. Edhe ai nuk ulet përpara ekranit që të bëj diferencime që do ulem në këtë film, po që ky film ka ca gjëra ideologjike që nuk vlen dhe ti spostojmë këtu kurse do të mbajmë këtë. Ai ulet për të parë një ngjarje. Jo, dhe në qoftë se ajo e ka pëlqyer, përveç pjesëve ideologjike, domethënë. Prandaj pra, jo, them, edhe ne po bëjmë një truk të vogël këtu, ëh, sepse normalisht kur flasim për atë periudhë, përzgjedhim ato filma që vërtet vlen dhe ato që dhe ka shumë filma që janë shumë të bukur. Të tjerë pastaj të cilët kanë naivitete të lavtarshme. Po të them, të parët, desha të them me atë që thotë zoti Mark, të parët dhe më të sigurtët që nuk krahasohen me Hollywoodin, jemi ne që e shohim, që kemi bërë këtë punë. E kupton? Kështu që kuptohet që krahasimi me filmat tanë nuk i krahasojmë as herë me të në sasi për frymë popullsie, ëh. Pra, e kuptova, e kuptova, prandaj. Problemi është kuptuar se kjo është naive pastaj. Nuk është tek ideologjia, se ideologjia ka çdo film dhe çdo vepër kulturore. Ora, edhe atëre kritikonim filmat amerikan. Më falë, lutem. Kritikonim filmat amerikan, që të shne filmat amerikan, se mbarojnë të lundur, mbarojnë me happy end. Kjo është klishe amerikane. Kurse ne vetë, filmat tanë kërin mërën gjithë. Dakor, por është shumë bukur që mërën me happy end. Ne kemi nevoj për fundet lundur. Sepse ka testuar në një që mërësitën shumë njërëzit do të mos këtë happy end. Regjizori nuk është i detyru të mbaroj filmin me happy end, sepse ministri i propagandës është Shteteve Bashkuara të Amerikës, i cili nuk ekziston. Jo, është producenti që e detyron. Atëherë, aja ka me happy end sepse publiku e pëlqen ashtu. Kurse regjizori shqiptar ka qenë i detyruar që për shkak të ideologjisë, për shkak të një lloj qëllimi propagandistik të filmit, ta ndërtojë skenarin, personazhet, fabulën, të gjitha ti ndërtojë sipas një linje të caktuar dhe në këtë kuptim
si më thënë, ideologjia ka ndërtu, ka dëmtuar estetikën e filmit. Gjë që me filmin real, filmin, po themi, filmin e modern, nuk ndodhë. Do në qose autori donë të bëje Pearl Harborin, të japë, ko diun, një loj ideologi amerikanizmi, ja jep, po ja jep, sepse Donaj, nuk e dytëron Donaj Rumsfeld që të, kurse këtu, zhjo film, që prodhosh, kalonte në Komitetin Qendror, e shikonte byroja politike dhe pastaj kalonte tek publiku. Exact. Pra, nga të gjitha produktet kulturore, filmi ka qenë produkti më i dëmtuar nga ideologjia. Atëherë imagjino sa i bukur është fakti që brenda kësaj ane totalitare të ketë grimca. Kjo nuk përjashton faktin, kjo nuk përjashton faktin që të ketë pasina të bukur europiane brenda. Por un po them që ajo është një prodhim vetëm filmi në regjime diktatoriale nuk i shpëton mediokritetit. Sepse është industri, si industri ta jep, industrin ta financon shteti, dhe të dytëron prodhosh atë çfarë don prodhoj. Mirë, të ndjekim një nga le të themi aktorët shqiptar, të cilët vazhdojnë të jenë të suksesshëm qoftë në teatr, por dikur kanë qenë në role të dyta, kanë qenë të suksesshëm goxha në kinema, ka qenë Mirushka Bashi. E shikoni një personazh me lëngët atyre viteve, pavarësisht nga ideologjia prapë. E ndjekim. Bishti i qenit, bishjeni njënët. Qenim betë. E, mirë, për bishtin e qenit padëm një problem dhe unë, sepse normalisht... Alban, si që anonë, me gjitha ti personajit bukur, që është personajit Lirë Mirushi, futet një, ajo e ka fajnë se ka dhonë lajme. Ta shi, i bi me pas faj Genta Popa, se jep lajmet, a kupton, a i gazetari, u përton? Që qëfar loj mentaliteti ka pas a i që i ka shkryt e tjerë? Jo, jo, jo. Prit, sekund. Jo, se ke kuptuar momentin. A i thot që, se ky thot që... Ideologia pra ja ku gjerë... Ajo që na shan ne, thot, është tjetër. Se ndërkohet dhe maskon ky partizani që ishte këte, që i tha mos gënje, i tha para një muaj e nga dhe ndoreqin. Ajo i e plajmet? I e plajmet e ja? Aja pra? Ajo që na shan ne, ajo e bëri pjesën e vetë partizan dhe i kështë luftu për qërimin. Ajo që në shaun ne. Po birë që i thotë aty që ajo i e plajmet, ajo e ka fajnë. Se, le, se ja shpegojmë pas taj. Ta shpegojmë në fond. Me gjitha sajtë është, aji... Pa diskutim duhet gjithë momenti edhe për birë që në që ka... Ashtë i direkt. Ermali, do me thonë... Birqa, pa diskutim, edhe Birqa Asko është një ata aktor që nuk ka pasur role kryesore në kinema, po gjithësësi role të karakteri. Ka pasur shumë aktor të tilë, personajët të dytë në kinematografinë shqiptare. Sajmiri ma ke zënë margun me kokë. Mora Alban, Alban. Ka pasur shumë personajët të tilë, të dytë, në përgjithësi. Ka në qënë shumë simpatik dhe në fakt ishin ata që mbeteshin në mund në krasim me personajët kryesor, me ata që ishin erojnë dhe tjere tjere. Sepse do shë ato ishin më cilisorët edhe nga interpretimi, për dhe të gjetur nga në skenarisit, ishin më të vërtet. Kërse ato të tjere të ishin plakat, për thonë edhe këtë. Shiko, mora interpretimin që ka Mirushi, po dalë të kjo, gjithmonë duke mbajtur atë mendimin me Markun, gjithmonë me problemet të Hollywoodit. Edhe një qovë se filmat tanë, dhe vëthanë, pa dyshim nuk krasohen e tjere e tjere, po unë mund të them, do shta i të proj, po unë për vetën time nuk e të proj, kërë them këte, që ne kemi aktor Hollywoodian, si interpretin, si mjeshtri aktoriale, janë aktor të shkryqyër, por, naturisht, nuk kanë patur teren, nuk kanë patur njojen, nuk kanë patur... Njëria skenarist, po ishe shkolla ruse dhe në Hollywood, se pasaj... Jo, shikon, nuk është problemi i shkollës ruse, po i... Ato janë të bugur, profesor, sepse liria që ka pas skenaristi për të bërë një personaj jetësor me lëngë, aji që po themi ne, ka qënë vedhëm të këpersonaj i keqë, ose të këpersonaj i cile ishte në dyshim për të bërë komunist, apo për mos të bërë komunist. Sepse aty ti e justifikuar me fakti që unë ky është i keqë dhe të ky vendosë ato batutat për shëndetin e të bukurave, sinjorina. E kupton? Pra ndaj atë në personajet... Personajet negativ, do përton të këti karakteri, që hynin paka shumë në jetën e përdiqmet, me mendimet, me mentalitetin, janë pëlqyër më tepër se sa personajet pozitiv. I përqenin më tepër. Unë ka përshu që ne kemi pas aktor shumë të mirë, regjizor shumë të mirë, që kanë arritë që me gjithë të trysni të kryojnë, po themi, disa produkte këshu kinematografike që të qëndrojnë në kujtesë dhe që të rezistojnë kohës. Do, kjo ka të bëjmë atë pjesën se sa i reziston estetikja politikës, sa i reziston shpirti individual, artistik, po themi, shpirtit kolektiv, presionit e tjere tjere. Por, prapë se prapë më themë, mendoni si kur këta artist të kishen qenë aktor, regjizor, etjere tjere, të kishen qenë në kushte normale kryuse. Si kur këta artist kishen pas mundësin që të prodhonin
14 filma në vit. Jo, në këtë logjik... Sa do në një vend normal, për shembull, si Franca, që bën të njëjtën punë që, që investon për kineman. Jam i bindur që ne do kishim pas sot një arkiv shumë të madh të filmit të vlefshëm. U diskutu para, tha, don me raportin mes prodhimit dhe asaj që ngelet nga ajo çfarë është prodhuar mbas 90-s. Mbas 90-s vërtet prodhohet pak, por filmat që ngelen janë më shumë në raport me sasinë e filmeve që prodhohen sesa filmat që ngelen në raport me filmat që janë prodhuar gjatë të periudhës së po themi komunizmit. Ne dasht metal ose me përqesh atë që kishim kriju. Ne u largum humën rënjët. Italia nuk ka shans ti humbasi rënjët e Alberto Sordit. Nuk ka shans. Totos. Nuk e bën kur këtë gjë, sepse e di që në atë kinematografi, ajo ka rënjët për... Po filmave të Mussolini të largohet. Po kriza e kinemas italiane, së shpurë, qështja është, që ne duke dasht me largu dhe me flak tutje, qa kishim dërtu, ne ngellëm një ishu, ku nuk ishim asë ide, nuk ishim nuk përfajsoni mazë. As Tornadores, as Alberto Sordit, as aktorve tjere dhe as regjisorve tjere, por filmave propagandistik të Mussolini të largohet. Apo jo? Me gjithë se su lërgut, po prap, Italia sot është një kris. Poezive që janë shtu në kohën e Mussolini të largohet, ashtu si kur se Gjermania filmave të Hitlerit të largohet. Nuk ka arsye që ne të kemi nostalgji për atë, po themi, për atë loj filmash dhe atë loj prodhimi, që ka pas e qëllim shumë të pastër. Krimin e njëri u tri propaganda, në komunizmin, kino studia Shqipëria Re. Shiko, edhe njërë për një të teksoj marë, njëri u kam i denë që edhe nga gjitha gjërat që u përmundu... E pëlqen a i që është 10 vjetë, prit, prit. Dhe e pëlqen pa kjo, imponuar. Po kjo është problemi, pikërish kjo është problemi, sepse ne, sepse ne edhe në basi... Kjo është pyrë, kjo është gjuar unë, Sabine Shumë. Jo, kjo është problemi. Filmin në pranë e kaluar, apo jo? A i adolescente, i ka telekomandën, ke fajsund, ke lulkuqet mbi mure, ke edhe Pirati Karaibeve 2. Qa dë shofje? Dë shofi fundit i Mohikanëve. Shiko, në qofë se e pëlqeu një film, të kohës komunizmu ka asë një problem, sepse kjo është zgjedhje. Por në qofë se e pëlqeu një fëmijë 10 vjeqë, kjo është problem. O nuk e di se ndodhet çfarë po them. Absolutisht është problem është një lloj si ti japish një ushqim, ky është imponim. Ai thjesht si ti japish një ushqim skadu. Ai thjesht në atë kinematografi moderne nuk gjen. Gjithsesi duhet kur nuk ka nuk ka si 10 vjeç të gjykoje. Do të pul në dorë që një film çdo ta shoh. Unë mendoj jo gjithë do të shohë. Të shikoni të filmit. Të dalë të çdoje gjithë në periudhë të caktuar kohe. Që do gjitha i skap se shef gjithë. Vlerësimi i filmit në një periudhë të caktuar kohe, do të thonë po që e bërë në këtë kohë vlen dhe këto më vonë nuk vlen, është absurde. Film i bukur o film i keq mund të bëhet në çfarë do lloj kohe. Edhe në qoftë ato filma që thatë ju të Mussolinit e Hitlerit, nuk pëlqejnë miq i dashur sepse janë filma të dobët, janë filma që nuk vlenë. Por në qoftë se edhe në atë kohë ka filma të shkëlqyer që shikohen. Këtu po themi edhe ne, të gjitha filmat janë bërë, nuk janë kush e di çfarë. Pra nga këto gjithë këto filma zgjidhen disa që vlenë. Dhe këto do të vlenë në çdo kohë. Eksakt. Por këto janë pak. Pra nuk ka të bëjë se në çfarë periudhe është për. Por këto filma që vlenë janë pak. Okej, mirë. Këtë pjesë të dytë. Do të bëjmë top të kuq filmat shqiptar. Të para 90-s. Mirë, këtë pjesë të dytë të emisionit. Nuk e zgjat dot. Duhet të censurojmë vetë. Po jo, fëmijët nga filmi. Kapitani do të shohë në para se ta mbyllim. Ose shef filmin. Kapitani do të shohë se ka një gjysh, fjala bie fëmia 10 vjeç me mustaqe në shtëpi. Edhe shikon gjyshin në lule kështu thotë. O gjyshi, shikoj ti këtu këtë televizori. Po plakë moj. Mirë, këtë pjesë të dytë do ta mbyllim me një, domthonë ndërkohë që ndërtonim këtë emision me gazetaren Albana Nexhipin, na vajti mendja të bënim dhe një, le të themi, një lloj omazhi për një pedagog që besoj e ka pasur dhe Elvira, e ka pasur Sabina, pa diskutim, nuk e di djemt apo jo, janë më vonë. Un kam pasur fatin që bëhet fjalë për aktorin e shquar Vangjush Furxhi. Kemi zgjedhur disa momente role shumë simpatike të Vangjush Furxhiut në filmat shqiptar. E ndjekim. Thank you.
Mirë, jemi kthyer në pjesën e fundit të bisedës. Në fakt, kur folëm për pjesët pozitive të filmave të para viteve 90, duhet theksojmë dhe element, do në që një nga elementot më të bukur të filmave ka qenë muzika e filmave në atë periudhë. Dhe ka qenë një nga programet e preferuara, besoj dhe për shumë nga ju, në radio. Për shembull, ditën e diel prap janë pas dhënë, ka pas një orar që jepeshin filma dhe ne bënim gar kush gjente në jepej muzika e filmit dhe bënim gar të gjenim titullin e filmit, muzikë nga filma tan, ka qenë ajo. Mirë, Elvira e ngacmuan pak në më përpara, në dy pjesët e para. Për shembull, cili mund të ishte të fantazojmë pak mbi fatin e Marigos si personazh, në rast se do t'i kishte ndodhur tani që të martohej me një djalë 14 vjeçar. Po më dimoj sa i miri se unë se gjithë. Ja, më thënë, Marigoja do martohesh me djalë 14 vjeçar, po djalit do të kishte babajnë që të kishte banka, puse naftë, kuptove, një martesë e tillë. Marigoja s'kishte do një ata Marigon. Ha? Çdo e donin ata Marigon. Mund ta dote jati idealit. Marigoja s'kishte për të asgjë tjetër, s'kishte për të asgjë shumë. Si thaj, Marigon e zotit kore. E të bukur dhe puntore. Ose djalit do kishte thënë fund jam plihet e të lija. Do ishte i mos. Do kishte zgjataj shumë Marigoja, do ishte vepra. Prandaj është, s'do ishte vepra sepse sot një vajzë si Marigoja po të martohej me forcë me një djalë 14 vjeçar, do gjente rastin, do ikte me trimin që do dhe s'do ekzistonte kjo vepër kaq e bukur. Po, a do kishte më trima mbas 97 se ishte puna. O Alban, Ermali thot Marigoja do ishte burr. Për shkak sot, e kupton? Do ishte kështu. Do ishte martuar me gru. Nuk e gjej dot sepse po ta kishin ne ndodhur se do të ishin. Rrethana ishin shumë specifike. Jo, po gjë e parë që do ndodhte për shembull intriga që ka filmi në momentin që Marigoja bën sikur është Tazan etj. Nuk do ekzistonte, se s'do ishte çudi. Që Marigoja të ishte Tazan. Me 14 vjeçar. Me një 14 vjeçar. Jo, nuk ndodh. Si s'ndodh më Alban. Më duket se vetëm Sabina më kuptoi, jo nuk më kuptua. Ajo duhet me botallon. Do binte intriga e filmit thash që do habiteshin njerëzit. Pse kjo që nga Tazan? Dhe ajo s'do kishte nevojë të vinte jashtëkun. Ajo ishte vërtet. Prap, unë jam e martuar, kam burr. Dhe batuta ishte e vërtet, unë jam e martuar, kam burr. Po. Sa vjeç është kjo më tjetër pastaj? Pastaj ta shika ilaçe gjon. Çka? Tash ne gjoqës duhet. Ti gjithmonë nuk e folur. Çfarë fraz? Bujar Bepini si do e kishte fatin tani? Për shembull kishte arritur të ikte nga. Atëherë unë mendoj kështu. Në këtë moment e mendoj Bepinin që nëse do vazhdojmë linjën, nëse do të kishte ikur. Megjithse un kam një histori reale, do të thënë me këtë t'jap tregoj është shumë shkurt. Para disa ditësh takoj Ricardin tek rruga Myslim Shyri, edhe takojmë në trotuar. Kishim kohë pa u parë, biseduam, e kupton, i mbaruam gjithat që kishim për të informuar njëri tjetrin, miru pafshim. Dhe në këtë moment, ai u largua dy hapa dhe takoj një shokun e ti, unë dy hapa, këtu takova dikë tjetër. Dhe vazhduam bisedën me këta të dytët. Dhe në moment Ricardi mbaroj, edhe higu, po pa këthyre kokët dhe unë, pa më folur. Ky që po bisedonte me mua e pa këtë moment, u këthyre pa, e ndoj që Ricardi që higu pa më folur farë, dhe më tha mua, po ti tha, nuk flet me Ricardit, ikë mërë dhe qartë flasë me atë maskarathash, a i na vrau atërë dhe shenet të kishim hikë të shi, do ishin diasporë. A i për një moment një lëmë se, amërë, shumë të se, një kështu. Kështu që, unë dalë dhe ka jo, që edhe në film them që andej kam pasuri, kështu që do kisha marë pasurit, dhe sot atje do isha, do dhe në kërë të vinja këtu në Shqipëri, për të investuar, a që përte për sot me një metrë katror, me një euro, do të isha investitor. Aty në film më them që Ricardin do të amarë sekretar, po kërë të vinja këtu do të bërësha sekretare, me sigurit. Do të isha Ricardin. Kështu që do investonja. Ky do të isha. Ky do ishte fati i Bepinit. Ky do të ishte fati i Bepinit. A Ilopinci ka një fat e mendoj ndryshe Ilopincin. Ilopinci me siguri do të ishte nga ato 17 nga Akademia e Shkencave që dalin pension. Që masi e ka kalu qyl gjithë kohën dhe gjoja ka bërë teori për milljet që s'na hyn hiç në punë, e kupton? Ashtu siç janë bërë shumë teori të tjera, e kupton? Do të dilte në pension ose e kupton, sot do të ishte duke i shkruajtur letër. Ose duke shit banane. Jo, do ditë në pension, se do ishte akademik. Jo, studime për midhe gjithë jetën, dhe në fund fare do arrijet, më thonë, merje 3 kg midhje për 1 milje ujt, ndërkohë që të shërë dhe kohat i binë kogjelate ka Greqia, gjitha. Pa, pikërisht, pikërisht. Sotu lujë shak e liqenit, më thonë. Jo, për është sot, në të studimeve, do kështë zbulu që midhja rritet në detë.
Jo, Ermali flet rall, po... Për malë, për malë, dhe gjallë. Si zot një, ma. Ju të tre jeni, do më përmetë se... Ata janë, ata të tre. Qa jeni? Jo, neve... Ne të tre qarë. Dhe shbëlç, që kemë? Ju jeni dhe shbëlç, normalisht. Po, keni përveç aktivitetit në Portokalli që rifilon se shpejti këtë vit. Përveç shfaqjes në Akademinë e Arteve dhe turit që keni bërë në Përshqipëri gjatë verës me Hamletin, që edhe ajo është në një lloj kuptimi një fantazim. Është një çmitizim i... Hamletit. Do ju mërzitet në qik kadareja për këtë, me qënë se aji ka bërë... Jo, nuk është një kadares, Hamleti. Aji ka bërë një vej për tje. O sa i pa informuar është këtë djallë. Aji duket që ka qenë një zëndë. Hamletin e ka shkët Timo Fogo. Aji tipi që mund të mërzitet për fatë keshë. Kadareja ka bërë një sprovë dhe është botuar nga zedën Shqip. E di, Hamleti këj princi vështirë. Bravo. Kurse ne kemi Hamleti vazhdo një tekstin. Për fatë mirë, Shakespeare-i... Së gjallë. Qa po pysi e, Elban, se... E, po se kështë përndajë mua beti. Jo, përveç kësaja keni edhe, do në keni marrë role edhe në një film të një. Po. Po. Nga këj personi që theti mund të mërzitet. Se? Është viti mbrapsht. I ti më fokës? A, dhe... Dhe është Petro Koci që... Jo Petro Koci. Luan Rama. Fatë mirë Koci. Regjizori më një njërë. Po përse, bukur do ishte i që tishte Petro Koci. Mi që stej në jemë e Rion Brache. Êshtë Fatmir Koci. Êshtë Fatmir Koci, është me skenar nga vitin brapsht. Një vepër e mrekullueshme. Ta shi të shojmë. Juli me Ermalin kanë... Ermalin, jo, jo. Kush është tabu gjati nga ju aty? Tabu gjati, tabu gjati. Tabu gjati. Jo, s'ka, unë kam emrin Ahmet Dervishe dhe jam Hoxh. Ti e Hoxh. Po, kurse kë ka i rol shumë interesant, të regoj që i kërmën. Unë jam një adoleshent që vjetë kuaj dhe du të shkojnë luft. Kaj? Edhe në fund fare më vrasin me top. Êshtë... Do më thënë, ti e mirë për top të film, apo jo? Alban me zi po e presim. Po Genti, unë jam cu të bënja. Cu të bënja. Një personaj shumë i mirë, onë ishte fatë për mu. Familje mirë e personaj. Dhe me zi po e presim, të tre me zi po e presim. Eksperiencë shumë e qanë. Edhe neve, kur të shkoj viti 2026, do thonë për ne shumë burë nga qenë. Do bëtë për shumë epoka... Epoka Ermali. Me klishe po mirë, hajtë, po i shikojmë dhe një. Atër, Alban, pytja që dojet bëjen. Jo, disim duke më falë. Qa pytje dojet? Ska që më të bëj pytje. Se Genti ka që kur ka filluar, do më pa filluar emisionin që më thamë, bëjmë pytje, më bëj pytje, qa pytje do më bësh. Dhe në fakt ka folë sot pa pas... Unë ka përshtypjen që arsyeja pse na ke thirrti këtu, është për personazhet që ne nxjerrim në numra tanë portokallit. Do në ti duhet nga pysë që ne stilë. Ky quhet suflim me stilë. Suflim me stilë. Jo, ne duhet i falenderojmë... Që ti thua tekstin tim duke... O Alban, i sekund. Ti falenderojmë gjithë të regjizor dhe gjithë të aktor, gjithë të film. I sekund, marë, mali sekund. Që në thash jo, thash po. Që nga kanë dhonë material ne për të bëhë humor sot, a ku tamë. Po. Dhe nga kanë dhonë shumë. Me kuptimin e mirë të fjallës, a kuptoj sepse... Se ka diçka pa dashur të prej kas njeri, gjithë se cili, ose më sakt, ata që e kanë kryuar këtë frymë, këtë rrymë, gjithë të filma e tjerë tjerë. Edhe gjithë ata i shofim të filma, do më thërë me shumë pasion, edhe i ndihem shumë se sa unë e Julje, dikush tjetër. Këtë se është i se si mami im... Si dikush tjetër është Genti, do dikush. Jo, është i se si mami im që më shef mu, për shumë, thotë sa të bukur e kam qunin, parë se unë së qifëm në sy. Shiko, një sekund, Korbi nuk e shasë njërë zogë në vetë, normal. Normal. Shanë Korbin zogun ti, ba. Korbin e tjetërit për babë. Se është në tu t'jeka kjo funda. Po, neve kemi parë do në disa momente, për shumë se jo gjithë filmat janë të arritur. Qa kemë? Qa u mërzit një një këtë. Se kemi shumë mora la shbëllë, që kështë thotë kjo qa kemë, do të ndihem më këshu. Po, janë disa momente për shumë, kur thotë për shumë, babaj e thotë vajzës, ti e do atë. Sigurit të thonë, këke vra sot, gjitha që s'nodhin. Me gjitha të falenderimi Juliet që ndronë me shumë vënd, falenderoj Timo Flokon, që tha filmin njëri ju me top, tjetër. Prap Timo Flokon të Qërqis Topulli, që e kemi bërë edhe femër Qërqisin, e kemi bërë këshu... Prap Timo Flokon ke Skënder Bell. Po s'ka lujtët. Jo, këto personaje, përshënë, Skënder Beun edhe Isa Vuletini, në kena bëhë ka shumë barë sa mduke sikur kanë jetu njëtë në kohë. Sikur Isa është një 600 vjeqë. Ajtë më së mërzizni, nëse.
A për të mirë. Jo, në fakt Genti nisi të shpjegonte teknikën e transformimit. Po foli Genti të bëhet serioz. Jo, nuk po e bëj fare serioz. Gjithë gazetat, gjithë gazetarët që vinë bëjnë intervistën, ç'ne ju? Pse e merrti Skënderbeun për shkakun dhe e transformon? E kupton? Kjo bëhet për të pas një mbështetje shumë të fortë, domthonë. Ai është një figurë shumë e njohur, domthonë gjithë dinë diçka për të. Se sa të ndërtosh një figurë nga fillimi, e cila të cilës duhet t'i ndërtosh biografi, t'i japësh personalitet gjitha këto. Aq më tepër që koha e një numri portokalli është shumë e shkurtër. Unë i kam bërë gjithmonë me kënaqësi. Edhe filma shqiptare, të cilët i kemi rikthyer në numra tani, kam bërë shumë me kënaqësi, përveç kënaqësisë që unë marr si Gent kur i shikoj në shtëpi. Domthonë është sepse ka gjëra shumë të veçanta, ka batuta shumë bukur. Jo, domethënë ka bërë lefterin këtu. Te shoku Tarras me patatën, ka qenë i numër, ky ka bërë lefterin. Hyrë është. Po kshu ka qenë numër. Emision kshu. Ka qenë. Edhe ka bërë Gendi edhe ka bërë Gjinin. Këto personazhe shumë bukur. Por ne për shkak kemi bashkuar dy filma bashkë. Për shkak të Çeçi Stopull kemi fut momentin ja shoh sy në djalit që ishte Kasriot Çaushi, a kupton? Suat Trimash ky djali edhe futën momentin e Gjinos që i bëjnë ato mustesqet edhe e çojnë për lut. Ne kemi krishtuar shumë filma. Pastaj kemi bër një film tjetër që s'e kemi pa ju, që është filmi kur ai Isa Buletini me Ismailin hapin klub dhe vjen Fatosnano. Kjo është film tjetër që kemi bërë. Mirë, kjo është kështu, fantazi. Po. Mark, teknika e transformimit personazheve, e kapërcimit në një fat që i ka dhënë një autor dhe... Po, unë them që në këtë rast kemi një lojë rimarit personazheve, po në një sens tjetër. Pra, kemi duke i qmitizuar, duke i parodizuar dhe duke i... Në i farë mënyre, mardhanja e artit që kryojnë këj grupi humoristik, me artit në përpashën është raport mes postmodernës me modernë. Janë artist postmodern, pra postmodern e lurë me parodizimin e artit më pashëm, edhe në rasin kur, po themi, modernja qëndrona, nuk është të thonë që vazhdimisht modernja tjetë diçka të i kaluar. Postmodernja është ajo që nuk e merë shumë seriosisht atë që farë është mitizuar më parë, i shpërbën të gjitha mitet, personazhet, të gjitha modelet dhe në një farë mënyrë krijon një lloj kundër estetike dhe një lloj kundër heroj, kundër vepre dhe kjo është në këtë kuptim është shumë e dallueshme, por është shumë e lidhur edhe me atë çfarë krijohet më përpara. Në fakt, me që her pas here u referuam edhe filmave të Hollywoodit, ka disa filma të këtij lloji që do praktikisht tallen me Stallone për shembull, te Rambo apo me Scary Movie, Robin Hood, Kalcamalie, ka është një seri e përmendëm më parë. Po ka filma këto të Hollywoodian që nuk desha të atakoja së pari, domethënë të leja atë linjë që ishte. Shumë Chuck Norris ishte ai partizani on që ishte luftë që vrau 60,000 vekon nga ne, kuptoj, bëri nami. Chuck Norris. Ose Stallone, për shembull. Dhe ngjall një realitet. Normal, kupton, ashtu siç kishte këtu brenda ne, kishte demagogjisë. Ashtu siç kishte, po, normal, gjithë ndaj. Kishte edhe ndaj. Vetëm se ato ditën hodhën ca miliona më tepër dhe qitën ca fitim më tepër. Si ishte Chuck Norris, tu ishte partizani vogël velo. Ja, Chuck Norris e zonë tome me Timo Flogë, me Kanani, është një luftë. Me Kanani. Shdo vrasjes, bim 20-30 balisa i Gjermona, ku t'i gjohë. Po. Ba, ke frikë, normalisht besoj që ti e më imunizuar në këtë drejtim, për shkak të herojnëve të tu që nuk janë në të vërtet herojnë. Që që në këtë kuptim, nuk do të bjerë rasti po themi që këta quna ta marin një nga personajet e tu dhe ta... Jo, në thotë, të deherozoj. Jo, po e tha Juli të mbao Vietnam. Gjë që bëhet qëve që kam betur. Me gjitha të... Jo, pa, edhe në filma jo ka qënë, do në... Vetë filmi ka qënë një parodia se e kohë. Po, shiko, ka një gjë, njërë për të njësën ke këta humori që po bëhet sot, unë e gjej humor më të rafinuar dhe të nivellit lartë. Ka pasur një... inerci, koncepti ose perceptimi që humori është veçan dhe arti tjetër serios dhe kinematografik. Ajo, aftësia e batutës të Sajmirit ke fiks, duket që e ka spontane dhe e ka të rafinuar. Ose humori shpesheri del, unë nuk e di është merita e skenarisit mbrapa, apo shpesheri kam besimin që këta edhe i del spontanisht. Herë pasherë shkruen tekstet vetë. Unë e quaj... Më pëlqen vërtet, edhe duket që është një nivelit lartë.
për mendimin tim. Ndërsa në lidhje me ato që thatë heroi ose disfatizmi, njërë së pari, këtu ka pasur një, edhe njërë për e them një klishe për heroin, ose heroi kërkohej, gjatë me që po dalë ke edhe njërë ke kinematografia e videve të kaluar, që kishe skematizm natyrisht për të gridur një hero, ndërkoj që heroi nuk ekzistonte, që epokë pa heroi. Faktikisht ata që ishin heroi pude koka nga evolucioni, se të është politik, ndërsa, ose më mirë themi, heroizmi ishte i fshehur. Për mua, heroizmi gjendet ke njeriu rutinë, jetën e përditshme ku nuk duket, dhe ndofta dhe ky që ai këndvështrimi i parullave që ashtu mua shpeshherë më than disfatisme atë film, po ndofta doli, mua më doli natyrshëm dhe spontanisht ku heroi që ndofta aty s'kishte hero, po hero mund të quaj atë bariun që durimi i tij, ekzistenca e jetuarit në një realitet, po që një jetë e tërë, në tërë jetën e tij, atë mund ta quaj hero, pavarësisht se nuk bëri ndonjë akt heroik. Pra heroizmi nuk e lidh domosdoshmërisht me aktet heroik, me epizmin, me hero më quaj një fshatar që ishte i deklasuar në fshat, rrinte mbante radhën për bukë, mbaj mend. Dhe kur vinte radha të merrte bukën, ajo shitja me indoktrinimin e saj thoshte buka mbaroi. Ai nuk thoshte as i fjalë, ikte në shi i vetmuar, fëmijët e kishte pa bukë. Për mua kjo që heroizëm. Alban, do të bëj një pyetje, si thëpë artist të rëtëri, po do të thënë duke lërguar shumë si spektatorët kinemas, që të vegjil e kanë ndjekur kineman, edhe aqë më të e për sot që erdhëm në këto qaste, do të i pyës me që janë marrë me batutat, nuk di kanë bërë në një bilanç kru, këto batutat e bukura, këto batutat e gjetura, këto batutat që të ngelin në mëndje, janë batutat të personajeve pozitiv, apo të personajeve negativ në filma? Më shumë negative. Më shumë negative. Ndoju. Negative. Po që si pash mangëshëm nga teoria e të shkuajtur, ku shkuajtë në skenarë, në më thëmë, jo, sepse edhe personajet negativ në atë kohë janë parë një qikë me sy tjetër. Me gjithë se personajet negativ dhe personajet pozitiv do në janë vendosën për balë njëri tjetërit, por dhe aktorët, kujtoj këtë gjë, aktorët që kanë luajtur personajet pozitiv dhe personajet negativ, në atë kohë janë trajtuar ndryshe. Personajet pozitiv janë parë së bashku me rolin, personajet që luanin herojt, ftoheshin në përmbledhje, në për seminare, ishin të parët që dekoroheshin, ishin të parët që... Kurse këta negativët shifeshin me njësi, po, me njësi, bile mund kujtohet Kastriot Qaushin, kërë takonin veteranët, e këtonë e kujtonin si Qemal Stafa, sa i vinte dhe keqë e këshin vëra. Do dhënë, ka që i shdu. Një batu të bukur në këtë kohë ka pas thënë kujtim s'pa i vogli. Për vlerësimin e aktorëve dhe personajëve negativ dhe pozitiv. Thoshte, 5 role negativ, 30 burg. Kjo klishe, më falë profesor, kjo klishe vazhdonë, po të shikosh ka një rikëthim në kinematografi në Hollywoodiane, ka një rikëthim të herojve metropolitan, që është Batman, Superman, Spider-Man, dhe bërën, po i bënë filmat vërtet, përveç fumeti që kanë qënë, po bënë filmat vërtet. Ajo ishë marketing, është marketing. Jo vetë marketing, po që bota i ka marrë këto herojnë, i ka marrë këto herojnë të stilizuar, herojnë pozitiv, si që kanë qënë herojnë që kemi pasur ne para 90-ës, janë të mirë, janë pacene, janë të bukur, janë të fort, e këtonë janë sukse, bëjnë mrekullira, dhe po i futë shumë fuqishëm. Dhe këta pas ta janë edhe... Dhe në përgjësi këto nuk kanë batuta. Viktimat më të kolajta për të marrë dhe për të parodizuar. Pa diskutim, po këto nuk kanë batuta që të shkaktojnë. Me gjitha këto personaje meren që të jenë shëmbull i të mirës. Po, që e mira fiton bitkejqen, pa diskutim. Kjo pjesa e negativ i klutan. Kjo pjesa e personaje negativ që ngellin batutat. Në pak të në filmat tonë, sepse ato kanë qenë më të lirëshëm, ato flisin. Do pish fërnet, ponxha po lëngmolle. Personajë pozitiv se thoshe do të atë, se ishë njëri që nuk pinte, që shkonde në shpi në rare, tjere, tjere. Ose bishti qenit, ose ke brazdat, Albert Vërria, a i plaku që s'pramendo do të kooperativën, do të rrgullove motorin po, bëjshurë në bachës. Ajo majt menë, nuk i di e mba një mënda bjo. Apo si kështë i tasur një njërë fare. E ke asur po? Falë, o Alban, sa për të ty një përgjigje për punën e batutave. Ne kemi bë batuta nga filmat, nga personajë negativ, po kemi bë humor edhe me personajë pozitiv. Që do thot, me ironizu, thjesht për përgjigje, me ironizu mënyrën se si e kanë trajtu për shembë Partizanin. Partizanin ka qenë personaj pozitiv, jo negativ. Sigurisht. Dhe, a kupton, ne kemi bë batut shpresa me Hajdarin, futja kod. Pra,
kemi përdorë, por ne kemi bërë humor në përgjithësi me gjëra që ne nuk i dim. Am kupton, pra me atë që ne supozojmë që ne kemi në dorë të bëjmë çfarë duam aty, pastaj. Po shpresa do të puth kur shijohet Shqipëria. Po pra, po, domethënë duke marrë personazhin e mirë asaj, e ke ekzagjeruar mirësinë asaj, domethënë i dashur, eja, vdiqja për ty, do. Po pra, po, edhe katër orë duke bërë. Edhe me gjëra që ti si di, domethënë ti për shembull je mësuar me pa atë. Du të them kët Juli. Juli do të thotë kët. Sikose e di çfarë do të thotë Juli. Ti do të thuash kët, kuptoj. Si ta thot. Pas po mbleti e fort. Më shumë humor. Duke e çmitizuar ose duke ironizu bëhet me personazhet po pozitiv. Pavarësisht se batutat kanë qenë ke personazhet negativ. Neve na vjen më për mbar që ti bim atij pozitiv. Këtë kuptoj. Jo, shumë do, shumë do, sepse jo, zakonisht do ta di shumë mirë quhet ne e quajmë kontrabatuta. Domthonë nëse heroi pozitiv i çmitizuar bën një batutë, zakonisht negativi jep kontrabatutën që ka tendencën për Ose edhe një pyetje të kam në fundit te tre vëllezërit Prashi, pse ishte Samiu burri më i mirë aty? Jo, Samiu, po kjo krijon konflikt. Samiu është drogaxhi. Samiu pite bar. Samiu pite. Kjo, kjo është për të krijuar konflikt. Shqipëria do bëhet dru. Na jemi lutë poker. Ajo është për të çu konfliktin përpara. Po po pse Abdyli ishte më i miri? Apo me që ka shumë erë aty, un kam një kështu, kam një mirësi që rreth. Jo, është shumë mal. Është vllai, vllai i parë, domethënë nga vëlletët, ka majt më afër familja. Do të jetë alla 4 prapë. Shikoj. Ajos. Mirë, kemi ardhur në fund të emisionit, kemi folur sot për personazhet në filmat shqiptar, personazhet kryesisht prodhim para vite 90, por normalisht kaloi në një bisedë që mund ta quajmë dhe estetike mbi kinematografin, mbi atë çfarë mbetet, mbi atë le të themi çfarë duhet harruar dhe është e drejtë që të harrohet nga të gjitha ato vlera dhe jo vlera që ka pasur ajo periudhë. Dhe natyrisht hym pastaj edhe në pjesë krahasimi midis asaj periudhe dhe kësaj periudhe. Do doja ta mbyllim me që folim për personazhin pozitiv, personazhin negativ. Aktorët e mëdhenj bëjnë të gjitha rolet. Domethënë, si personazhe negative, si personazhe pozitive e kështu me radhë. Një nga këta ka qenë Kadri Roshi. Kështu që do e mbyllim me një kolazh të Kadri Roshit. Mirupafshim.